Studentët e Universitetit të Evropës Juglindore në Shkup dolën në protest në shenj pakënaqësie kundër vendosjes së studentëve të Universitetit Nën Tereza në hapësirat e universitetit të tyre. Ata theksuan se janë kundër zërave për shkrirjen e Universitetit të Evropës Juglindore në Universitetin Nën Tereza. Mirë po, në asnjë rast nuk do të duhet që të lejohet që UEL si brand tashmë i krijuar 15 vite me radhë të mund që të shkrihet. Një gjë e tillë na e kanë premtuar dhe kjo protestë është si pasojë të demonstrimit të pakënaqësisë që një gjë e tillë të mos mund të realizohet. Nuk kemi asgjë kundër universitetit në themelim Nën Tereza, përkundrazi i urojmë suksese si dhe punë të mbarë, të bëhet zoti vetvetes dhe ta krijojë të njëjtën cilësi, por edhe më tepër se ç'ofron universiteti jon. Këshilltari i rektorit të Universitetit e Evropës Juglindore për komunikim, Demush Bajrami, theksoi për televizionin 21 se në asnjë rast nuk bëhet fjalë për shkrirje të dy universiteteve, por vetëm për ndarje të një hapësire të UEL-s për studentët e rinj të Universitetit Nën Tereza. Se Universiteti i Evropës Juglindore është një universitet i pavarur, domethënë krejtësisht më vete, studentët që studiojnë në Universitetin e Evropës Juglindore do të marrin diplomën e tyre me vuljen e Universitetit Evropës Juglindore, një vulj kjo që flet për një markë, pra për një brand universitar tashmë të njohur ndërkombëtarisht. Garanci për këtë është edhe deklarata e sotme e kryetarit të bordit profesor Dennis Farrington, i cili qartë shprehet se Universiteti Evropës Juglindore do të vazhdojë me një përkrahje edhe më të fuqishme. Lidhur me këto ankesa të ngritura, rektori i përkohshëm i Universitetit Nën Tereza Aziz Pollozhani i është përgjigjur studentëve. Ne nuk kemi iniciuar edhe nuk mendojmë bashkimin e shtullit në Universitetin Nën Tereza, të ndërmerret me një hap i cili të ishte në dam të kujtdo qoftë universitet. Ne jemi të gatshëm bisedojmë për çdo lloj bashkëpunimi, për i cili nuk bën ndesh as me interesin e sidomos studentëve, as me stafit, por as me interesin e asaj që ka është vizion për cilësi. 200 studentë të Universitetit e Evropës Juglindore gjithashtu kanë nënshkruar peticion kundër shfrytëzim të hapësirave të universitetit të tyre nga Universitetin Nën Tereza. Ministri i Arsimit Pishtar Lutfiu ka bërë thirrje që studentët e UEL-s duhet të pranojnë njëri tjetrin dhe të kenë përkraje për studentët e rinj të universitetit të sapo themeluar të Universitetit Nën Tereza.